și 2 zi 3 iuă să la vegani. Ce își domnul iuză 3? Ies de ies! E, tako e folin e lafe e shterit, e thuj qa për shtypje shke, që është da ketë? Jo, jo. Ha? Kjo për vakën e di qatë me në shoku? Kishë në e ankesti? Kishë në e ankestas?